në raport me grupin e strukturuar kriminal tek incineratori i Tiranës dhe grupin e strukturuar kriminal tek 5D-ja dhe e them ai personalisht sepse ai është në dieni. Pra nuk është se kjo çështje ka shpëtuar nga radari apo vëmendja e drejtuesit prokurorisë posaçme. E them këtë pasi e di mjaft mirë Flavio, e kemi diskutuar këtu se çfarë kemi firmosur. Çfarë ka ndodhur? Që ta sqarojmë opinionin publik. 3 javë më parë ka dalë nga burime mediatike informale, ka dalë lajmi se po lëshoheshin 22 masa ndalimi për grupin e strukturuar kriminal të incineratorit të Tiranës, ku brenda aludohej që ishte edhe Erjon Veliaj bashkë me rrethin e tij më të ngushtë. Atë natë nuk ka padur asnjë gazetar apo burime nga më të ndryshme që e mohonte këtë lajm. Përkundrazi, gjithë e konfirmonin këtë lajm dhe prita e hoqet e tij të ndodhte hataja. Befas të nesërmen, spaku mohon që të ketë padur një operacion, nuk ka mohuar masat. Dhe sipas informacioneve, unë para se të vija ke ju dhe do doja ta lexoj, kam marr një mesazh në raport me gjithë situatën dhe çfarë ka ndodhur, në raport me Irena Gjokën, që është gjyqtarja paraprake. Sipas informacioneve që vijnë, Irena Gjoka i ka dhën kohën e mjaftueshme duke marr leje edhe personave që pasi nuk e firmosi, që do të ndaloheshin për të bërë një negociat me të, edhe për të larë disa borxhe të vjetra që kishte me Erjon Veliajn, kur e ka ndihmuar sipas informacioneve që vijnë për të kaluar vettingun dhe pret që ajo të jetë shkarkuar. Dhe rezultoi është kjo me kjo gjyqtarja me tre mbiemra, me dënimin në Greqi. Me tre mbiemra, kjo e deportuara nga Greqia. Dhe jemi sot në situatën ku unë nuk e dija për fajt i Renës, a për fajt Spakut, po pak më intereson si qytetar, sot kemi të bëjmë me një dështim spektakolar të reformës në drejtësi, të Spakut, të organeve ligjzbatuese, të prokurorisë posaçme në mënyrë të veçantë, sepse të lëshosh 8 masa, mos ndalosh asnjë individ, jo të arrestosh, po mos ndalosh asnjë individ, dhe në kohën që lëshon masat, ti si organ akuze e ke mjaftueshëm informacionin, që boll ty është në sistemin Teams e sheh që këta individ nuk janë në Shqipëri, kjo është një tallje me opinionin, tallje me qytetarët. Jam shumë kurioz se si do të ketë sot kurajo të shkojë drejtuesi i prokurorisë posaçme në parlament, në orën 10 do të ketë seancë plenare, ku do të raportojnë organet e drejtësisë, drejtuesit e tyre, drejtuesi i prokurorisë përgjithshme, KLGJ-ja, KLP-ja e me radh dhe Spaku në këtë rast, dhe jam shumë kurioz çfarë do të thotë në këtë rast Altin Dumani për bilancin një vjeçar të punës së këtij organi, që është katastrofik, nuk ka patur në historinë e shtetit shqiptar një aferë më të dokumentuar se incineratori i Tiranës. Ku Erjon Veliaj, si kreu i bandës, si kreu i grupit strukturuar kriminal, e kemi quar me dokumenta vetë Altin Dumanit, ja kam drejtuar ati, ja kemi quar me dokumenta që në fillim fazën e inicimit, propozimit projektit që Lefter Koka i qonte Ministrisë Financave dhe thonte propozues